deri në datën 10, ekipet që kanë përfunduar të gjitha kanë detyrimet që kanë me federatën, kanë qenë 12 ekipe, duke futur dhe Tiranën që ka bërë pjesërisht, ku Bylis dhe Dinamo nuk i kanë prur akoma. Megjithatë neve i kemi mbyllur të gjitha veprimet, për të cilat do t'i bëjmë një relacion komitetit ekzekutiv në mbledhjen e datës 24. Dhe do t'jen ata të cilët do të vendosin sankcionet për ekipet që nuk janë korrekt me zbatimin e datës federimeve. Cilat janë disa nga sankcionet, për shkakun që përmban rregullorin? Kur të gjitha klubet nuk zbatojnë rregulloret e federatës, pra ka deri, do ka paralajmërime, ka gjoba, ka dhe pezullime nga aktiviteti kombëtar. Ne do të jemi tepër kërkues dhe nuk do tolerojmë as kërkënd, as i klub, kushdo qoftë, klubet elitës apo klubet e vogla. Për ne të gjitha janë njësoj dhe janë detyruar të zbatojnë afatet kohore. Duhet të bëhet një sjarim publik. Për sa i përket një interviste në gazetën Sport Express të sekretarit të Sport Klub Tiranës, zoti Sulejman Mema, që ai do të shlyejë të gjitha detyrimet dhe do të paraqisë të gjithë dokumentacionin federat kur do ai dhe jo kur do federata. Më vjen keq, që dezinformon opinionin sepse Sport Klub Tirana ka paraqitur në federat listën e federimit, brenda afatit. Ai është detyruar të zbatojë të gjitha vendimet e marra nga komiteti ekzekutiv dhe që janë të shkruar në rregullorët e federatës.